E Lali Teo. Ha, mo, ç'thuhet? Qe të nxjerrim urdhrat, mos na marrin njerëzit më sysh. Ashtu thua? Po qe të bësh? Au, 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 Lali Teo, qeska, qa speci. Ja, i nxjerrim. Po këto që janë këto? Ara, ara. Ara. Po kjo, hape këtë grykën e kësaj. Kemi lënë me limonë që të bëjnë njerëzit baklavanë me limonë. Ua, qa furnizimi, super furnizim. Ore, Kemi edhe domate me 1000 leka. Hajde, hajde në çdo dy ditë. E si shpjegohet, ja u krive, e, i krive përmetaret në lek. Korçari, u qa molle. Ua, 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 mashallah, ua, ua, ua. Po kjo mollë me sa është? Se di, a i Ti ore, Lali Teo, ai se ka më mirë. Ha? Në ma të ta bëjmë, unë, la. Në ma lule. Po kjo është nga ajo për domatinës. Edhe kajsia. Unë ti, qa bëni mirin ja? Mbaroj lule shtrydhja këteja. Va salata. Hajde Lali. Majdanos. Ja dhe urdhrat, mos marrin më sy, ore. Mos marrin njerëzit më sy. Po kjo domatja njerë është super, i kam provuar. Të shije do apo se do mu? Do mësojnë, do mësojnë, do mësojnë. Hajde, hajde, super. Ande nga fali, me 5.000 ka i 14 kg. Hajde, karota. Ua, ua, që është kështu? Mashallah. Mashallah. Lali Teo, njëshini, njësh. Njëshat e Korçës. Tani sfiduat dhe përmetarët, pale. O çuna dhe xhaxhaj. Po ejani na ndihmoni pak të shkarkojmë makinën se na u bë vonë. Ej Eçe, eja bashkë me ata shokët e tjerë. Po ne kemi ardhur të bëjmë tarraca vlla, jo të mbajmë arka. 3 2. Shko ti. Shkoni se pastaj do Okej. Po kryesori e ti. Po mime po similare. Ik mos e mera. Po ti je në punë. Bën vira. Të shtyre t'jove. Opa, super. O burra vraponi, qershia. A, është ulur qershia. Qershia 5000 lek që nga ulur. Bravo. E po ju lumt. Rapcka. Coropulli.